Partia Demokratike refuzon ftesën e presidentit Bajram Bekaj për konsultime për datën e zgjedhjeve të pranverës 2025. Kreu i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi akuzoi kreun e shtetit se është bërë pjesë e një procesi fars, pasi data e zgjedhjeve është paracaktuar nga socialistët. Caktimi i datës së zgjedhjeve është kompetencë kushtetuese e presidentit të Republikës dhe kurse si një akt që diktohet nga Edi Rama dhe Tauland Balla. Tashmë dyshja Rama Balla e kanë caktuar datën e zgjedhjeve dhe presidenti pritet vetëm të nënshkruajë të vulos vullnetin e partisë në pushtet. Farsa e gjoja konsultimeve me parti politike dhe madje edhe me individ pa parti është një akt i shëmtuar që meriton vetëm të përbuzet. Ndryshe nga demokratët, aleatët e tyre nga Partia e Lirisë zgjodhën të pranojnë uljen e tryezën e Begajt për datën e zgjedhjeve. Tedi Blushi dhe Risa Xhiqo mborritën të parët në ditën e dytë të konsultimeve të presidentit, ndërsa thanë se i kërkuan Begajt të dekretojë çdo datë që i lejon kodi zgjedhor, veç asaj që kërkon Partia Socialiste. Është e pranueshme çdo datë përveç datës së caktuar nga Tauland Balla, sepse kjo është një mundësi edhe për institucionin e presidentit të Republikës për të treguar qartësisht një pavarësi nga pretendimi se ky institucion mund të jetë kryer në një noter të dytë pas kuvendit të mazhorancës. Engeleda Libeaj dhe përfaqësuesit e PSD-s kërkuan datën 4 maj si ditën kur shqiptarët të zgjidhin parlamentin e ardhshëm, ndërsa Lulzim Basha, që edhe pse pa parti, shkoi tek Bekaj si përfaqësuesi një grupimi politik, aty të Demokratëve Euroatlantik, tha se nuk ka rëndësi data, por standardi i zgjedhjeve. Sugjerimi im është presidenti që vendos, do të ishte data 4 maj. Ne ishim për datën 4 maj, fillim të majit. Data është atributi presidentit, standardet dhe procesi janë shqetësimi ynë. Dhe në veçanti tek standardet dhe procesi, për ne ka rëndësi që qytetarëve t'i jepet mundësia t'i zgjedhin vetë deputetët e ardhshëm. Dhe jo t'ju aparazgjedhin në dhomat korruptive të vendimarrjeve të lojtarëve të vjetër të politikës. Një ditë më parë, kreu i shtetit zhvilloi takime edhe me krerët e partive të tjera të vogla opozitare, që kërkuan zgjedhje më 4 maj. Pas tyre, presidenti Begaj pret të hënë në zyrë Partinë Socialiste dhe KSZ-n.